Dhe, ashtu si që paralemrova, nëse është tani gati Rehania me mjeku në fjalë për të zhvilluar këtë intervist në orët e para të mëngjesit, për parë se si është situata në emergjencën e qytetit të Shkupit, tani në muajnë e Ramazanit, si duhet të mbrojemi dhe cilat janë ato rastet më të shpeshta që po paraqiten në emergjencë, na thot të gjitha këto shefi emergjencës, ashtu si që paralemrova, shefi par shqiptar, Rihad Recepi. Rehan, mirë mëngjesi. Besoj po më dëgjon. Po me vonesë. Mirëmëngjesi Aida, dhe më thënë si që cek e edhe ti, ne jemi në shërbimin e emergjencës këtu në Bukuresht. Dëgjohemi? Po, po por e janë. Atëherë, do më thonë si që ceka, jemi në shërbimin e emergjencës këtu në Poliklinika në Bukuresh, ku do flasim rreth punës të tyre në emergjencët, gjithashtu, duke pasur parasysh se jemi në muajnë e shejtë Ramazani, ku shumisa e besimtarëve muslimanë, dëshira e tyre për të kryer edhe këtë ritual fetar është e madhe, por ndonjëherë shëndeti na ndalon atë pjesë për të kryer siç duhet. Këtu pranë meje është edhe mjeku dhe përgjegjës si emergjencës Rihad Recepi, ku do flasim në përgjithësi pak se cilët personat mund të agjerojnë, cilët nuk mund të agjerojnë, si dhe për punën e tyre që bëjnë këtu në ndihmën e shpejt. Përshëndetje doktor dhe faleminderit pari që pranua të jeni pjesë e emisionit të ritmit të ditës. Përshëndetje për të gjithë, kënaqësia është e imja të jem pjesë e emisionit tuaj. Si që të thekë, unë jam Rihad Recepi, mjek përgjegjës ndrimi në emergjencën mjekësore. Sa i përket agjerimit, duke pasur parasysh që shumica e popullatës sonë gjatë muajve të tjerë, kur nuk jemi në kohën e agjerimit, nuk kemi një stil të jetës, do me thënë nuk kemi një mënyrë të kujdesshme se si e jetojmë jetën, duke përfshirë mënyrën e të ushqyerit, do me thënë ushqimet shpejta, po të ashtë quajtura fast food, ushqime jo të rregullta, në kohë jo të caktuar apo jo të përshtatshme, pastaj stresi si faktor kryesor, pastaj edhe veset ka kofeina apo edhe nikotina, edhe aktiviteti pakt fizik, nuk merremi me ndonjë sport. Kretë këto janë faktor të rëndësishëm që ndikojnë në shumë sëmundje në organizmin tonë, sidomos në sistemin kardiovaskular, diabetin e kështu me radhë. Gjatë kohës e Ramazanit, kretë këto procese ndryshojnë, sepse organizmi jonë futet të themi në një regjim ku ne ushqehemi në kohë të caktuar. Veçanërisht ditët e para të agjerimit ne kemi disa probleme derisa të adaptohet organizmi me atë regjim të ri, do me thonë marjen e ushqimit në kohë të caktuar, por pastaj fillon lehtësimi ku benefitet apo dobit e agjerimit janë të shumta si në aspektin shpirtëror, po ashtu edhe në aspektin shëndetësor, dhe me thonë shëndeti fizik edhe mental në përgjithsi. Doktor, mund të na thuani se cilët persona mund të agjerojnë dhe cilët nuk mund të agjerojnë? Si që cika më herët thash se dëshira e besimtarëve musliman për të kryer edhe këtë ritual fetar është e madhe, por ndonjëherë shëndeti e bën të vetën. Atëherë nëse mund të na tregoni se cilët persona ju ndalohen? Të gjithë personat të cilët e ndjejnë veten të, do me thonë, shëndet të plot kanë, mund të agjerojnë. Personave të cilët nuk ju rekomandohet agjerimi, janë sidomos personat me sëmundje kronike të cilët pa tjetër e kanë të marin terapinë në kohë të caktuar. Personat apo personet të themi gratë shtatë zëna, sepse ata duhet të kujdesen të marin ushqime, lëngje më tepër. Gratë të cilët ushqejnë foshnjë
ndeshjet e tyre, do të thonë procesin e gjithdhënjes, persona të prekur nga kanceri, personat me diabet tipit 1 ku patjetër duhet të marrin insulinën që të stabilizojnë nivelin e sheqerit në gjak, ndërsa për personat e diabetit tip 2 kjo mund të lejohet sepse ndikon pozitivisht, normal, paraprakisht duhet konsultuar me mjekun i cili udhëheq për sëmundjen e tyre, që të shohin a mund të agjerojnë ajo. Doktor, tani më i pasi ju se këtë që jeni dhe përgjegjës në emergjensën këtu në Bukuresht, mund të na thoni gjatë muaj të Ramazanit kanë ndryshuar, janë rritur thirjet, apo thjesht është e njëta rutinë çdo ditë e punës juaj? Deri më tani mund të them se nuk ka ndonjë ndryshim të madh sa i përket personave të cilët agjerojnë që kërkojnë ndihmë të shpejtë. Është një numër i vogël i personave që kërkojnë ndihmë e që janë duke agjeruar. Zakonisht problemet që kanë me shëndetin, do me thonë, janë të tipit kokdhembje, probleme me tensionin, sepse agjerimi ndikon në uljen e tensionit, do me thonë gjatë kohës natës, pas periudhës, pasi ham ushqim, bëjmë iftar, nuk konsumojnë sa duhet lëngje, vjen deri te dehidrimi, pastaj ndodhin kokdhembje, gjithashtu edhe gjumi ju ndikon që të kenë kolapse, apo si të themi humbje të një kohë të shkurt të vetdijes. Këto janë rastet e tilla që i kemi më të shpeshta, jo vetëm nga agjeruesit, po edhe në përgjithsi nga të gjithë qytetarët, sepse ndikon edhe ndryshimi i kohës, stresi, shumë faktor që çojnë deri tek këto gjendje që qytetarët të kërkojnë ndihmën tonë. Doktor, mund të na thueni se mbrenda ditës sa thirrje kanë, sa thirrje keni në fakt, që kërkojnë ndihmë nga ju dhe sa jeni në mundësi që të gjithëve të ju përgjigjeni apo të ju dilni në ndihmë? Do me thonë, nga dita në ditë ndryshon ky numër i qytetarëve që kërkojnë ndihmën e shpejtë. Ne po mundohemi maksimum që ta japim, do me thonë, ndihmën të gjithë qytetarëve që kërkojnë, qoftë me këshill, qoftë me ekip prezente në vendngjarje. Parafërsisht numri sillet nga 80 deri 100, ndonjë ditë te i kalon edhe këtë numër, po flasim për një raport 24 orësh. Doktor, mund të na thoni se si ju e konstatoni që ai personi, sot persona që kërkojnë ndihmë për personin tjetër, është e nevojshme që të dërgohet, të themi, ndihma e shpejt aty ku duhet, në adresën e cakt. Ne gjithmonë qëndrojmë pas asaj që një person kur të kërkon ndihmën e shpejt duhet të jetë në vend ngjarje. Do të thonë, nuk tolerojmë që dikush të kërkon ndihmën e shpejt për ndonjë person që gjendet në një vend tjetër, sepse na duhen informacione për gjendjen aktuale shëndetësore të atij personi. Edhe zakonisht hasim në probleme me qytetarët për rastet të tilla, sepse, do me thonë, në ato momente ne i kuptojmë, ato janë të stresum, janë në panik nga gjendja aktuale personit për të cilin kërkojnë ndihmë, mirë po neve na duhen informacione që ta vlerësojmë, sepse duhet të bëjmë selektim të rasteve. Nëse nuk janë të informuar qytetarët, ne rastet i selektojmë nga urgjenca me, do me thonë, tip 1 ku duhet shumë shpejt ekipi të arrinë në vendngjarje, edhe të tip 2 ku do me thonë ai person mund të pret për ta marrë do me thonë shërbimin mjekësor. Për këtë kemi ndonjëherë probleme me qytetarët ku nuk hasim në mirë kuptim, parashtrojnë pyetje shumë ndihme e shpejt, a këtë e bëjmë që ta dim si të veprojmë që ta marrin të gjithë qytetarët shërbimin e emergjencës mjekësore në kohën e dur, po ashtu edhe të informohen qytetarët si të veprojnë për momentin për derisa e presin ekipin e ndihmës së shpejt derisa të arrijnë në vendngjarje. Atëherë pasi ju cekës e ndonjëherë hasin në keshkuptim me qytetarët të cilët të kërkojnë ndihmë, a duhet të punohet në këtë drejtim? Thjesht një çfarë, spaku të kemi një doracak për ata persona, për qytetarët e vendit, për të kuptuar se si është puna në ndihmën e shpejtë dhe
çfarë duhet të ju përgjigjen edhe aty ata juve në kokur kërkojnë ndihmë. Faktikisht kjo është një proces të cilën të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut e kalojnë kur ju nënshtrohen procesit të marrjes së lejes për vozitje që kalojnë tek kryqi i kuq për certifikatën për ndihmën e parë. Atje të gjithë qytetarët mësohen se si duhet bëhet një thirrje në mënyrë korrekte në ndihmën e shpejtë, çfarë informacione duhet japin dhe çka duhet të presin nga ekipet e ndihmës shpejtë. Mirpo siç e theka, personat në atë moment janë në stres, në panik, shpesh herë në ndodhë që ata persona pastaj pasi të kryet intervenimin nga ana jonë, paraqiten edhe kërkojnë falje për mënyrën se si janë sjellur, normal, ne i kuptojmë, po duhet edhe qytetarët të na kuptojnë neve sepse nuk mund të arrijen gjitha rastet për një herë. Atëherë, sidoqoftë, duhet të ketë një bashkëpunim mes qytetarëve cilët kërkojnë ndihmë bashkë me juve si mjek. Doktor, mund të na thueni se sa veturat ambulantës keni në dispozicion dhe a janë të mjaftueshëm ato? Si që dim për qytetin e Shkupit, qytet me shumë banor, nevojiten më tepër ekipe nga se i kemi në dispozicion, mirë po edhe me këto ekipe që i kemi ne mundohemi maksimalisht të ja dalim, prandaj i bëjmë edhe gjithë këto pyetje kur kërkojnë ndihmë personat. Momentalisht sot i kemi në dispozicion vetëm 7 ekipe për gjithë qytetin e Shkupit me gjitha fshatra, do me thënë me rrethinën, që aktualisht janë pak, po mundohemi ta menaxhojmë si që cekëm edhe më herët. Do me thënë, e gjitha kjo nuk është mjaftueshme, duke pasur parasysh se numri i banorve në këto rrethina është i madh, sido që tjetë, ku e dim që komuna e Qajirit është një ndër komunat më të drindura në qytetë. Çfarë duhet bëhet në këtë drejtim? Çfarë duhet të ndërmiret më saksisht të themi? A duhet ketë më shumë ekipe lidhur me këtë çështje? Sepse ndonjëherë dhe duke marur edhe shumë pyetje, duke bërë personave që kërkojnë ndihmë mund të ketë, mos themi edhe ndonjë fatkeqësi të ndodhë më e madhe të ata duke kërkuar ndihmë. Për fatkeq, do të thonë, gjendja aktuale është kjo, dihet që duhet të ketë ekipe më së shumti, duhet të punsohen mjekët e ri, kuadrot e reja të cilët janë në rritje, mirë po si që dini shumica e mjekëve duke mos pasur hapsirën që të gjenë vendin e tyre në qytetin ku kanë studiuar edhe kanë sakrifikuar për të arritë ato që janë tani, vendosin që të largohen nga shteti për kushte më të mira. Mund të na thoni se ju e cekët edhe më herët se në që paraqiten në numrin e telefonit për të kërkuar ndihmë, zakonisht janë qytetarët të cilët kërkojnë, e cekët që do më thonë do një herë ndodhin edhe keq kuptimet mes qytetarëve dhe juve. Ajo që në intereson neve, do më thonë, gjithmonë jemi se sa duhet edhe mjekët të bashkëpunojmë me qytetarët, e cekëm që edhe bashkëpunimi është edhe i qytetarët të bashkëpunon me juve, por qëfar duhet konkretisht të cekim se ndonjëherë hasim edhe në keq kuptime nga ana e qytetarëve që ndodhin janë raste të tepër, të them, vonohet ambulanca, pse konkretisht vonohet, ju cekët që keni mungesë të ekipeve, qëfar duhet të ndërmiret në këtë drejtim? Do me thonë, duke pas parasysh numrin e ekipeve edhe duhet të ngritet niveli vedijes qytetarve që jo gjdo rast duhet të kërkohet ndihme e shpejt. Ka raste për të cilët duhet fillimisht të respektohet, të kërkohet mjeku anë, pastaj të uzohet. Për shembull, raste konkrete kemi ku kërkohet ekipi ndihmës shpejt pas një së mundi apo të themi disa simptome të cilat kanë zgjat për afërsisht 3-4 ditë po edhe 5 ditë, edhe ditën e 5 kërkohet ekipi i ndihmës shpejt që të intervenon, edhe kërkohet me ngulm që sa më shpejt të arrin. Siç e theka, kemi raste urgjente dhe raste të cilat duhet të presin. Do të thonë që i klasifikojmë, për atë edhe i këshillojmë si të sillen, çfarë të ndërmarrin nëse normal ceka se stresi, panika e bën të veten, një minut pritje në ato raste ju duket sikur kanë kalu më tepër se gjysore, a ekipi nuk është vënu më shumë se 5 minuta, po të themi. Normal duhet pasur parasysh edhe gjendjen e komunikacionit në qytetin tonë që vështirëson arritjen më të shpejt të ekipeve në vendin e caktuar.
Atëherë, doktor, nëse mundet për në fund një këshill si mjek, pasi që ju jeni, por edhe një këshill për gjithë ata qytetarët të cilat kërkojnë ndihmë në emergjencë. Do me thonë këshilla si mjek për gjithë qytetarët që kërkojnë emergjencën, duhet fillimisht të gjithë ata që vendosin të kërkojnë emergjencën, ta kenë parasysh që çdo qytetar mund të kërkon ndihmën e shpejt, mirë po fillimisht të provon, ta trajton me tabletet të cilat i kanë nga sëmundja kronike. Nëse nuk ndikon ajo, do me thonë, terapi të cilën e kanë të përshkruar, atëherë të kërkojnë ndihmën e shpejt. Jo paraprakisht pa provuar asgjë, drejt për drejt me njëherë të kërkon ndihmën e shpejt. Nuk është as pak probleme edhe pse e kërkon ndihmën e shpejt, po mos të reagojnë në mënyrën siç jemi mësuar të ndëgjojmë, sepse mund të zgjidhet edhe vetëm përmes telefonatës. Shpesh kemi persona që kërkojnë vetëm këshilla mjekësore përmes 114 ose numrit tjetër 112 që mund të lidhen drejt për drejt edhe me emergjencën mjekësore. Ju faleminderit shumë, doktor, që ishit pjesë e emisionit tonë të Ritmit të Lidhur. Faleminderit, kënaqësia ishte imja. Studio, ishin këto të gjitha të dhëna nga përgjegjës i emergjencës doktor Rihad Recepi, kështu që na dha disa këshilla se për muajin e shejtë Ramazanit, si dhe në përgjithësi, do të thonë mesazhi i tij ishte se sado pak që të ngritet edhe vetdia tek qytetarët të jenë të mirëkuptueshëm gjatë kohës kur kërkojnë ndihmë mjekësore në emergjencë. Studio? Po. Rehan, të falemderoj shumë ty, falemderoj gjithashtu edhe doktorin Rihad Recepi, i cili ndau ko, edhe pse në orare të ndryshme, por që gjeti ko për të na u përgjigjur dhe për të qenë live me gjithë shikuesit, për të gjitha këto dilema dhe pikpyetje që i kishim në këtë temp të rezervuar për sot. Ditë mbarë për juve.